Të nderuar shikues, jemi këtu në kohën kur edhe do të realizojmë intervistën kryesore. E sot kam kënaqësinë të kem të ftuar doktor Ilir Kurtishi, drejtori i klinikës së onkologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Doktor, edhe një herë mirë se erdhët dhe që gjetët sërish kohë me qenë mysafiri joni. Jemi në dispozicion sa që ka nevojë. Doktor, ka qenë një prej ndoshta edhe lajmeve më aktuale të muajve të fundit, edhe si shqetësim ndoshta që ka shqetësuar dhe masën përgjithësi, rritja e numrit të rasteve me kancer. Po e nisim me vitin aktual, në 3 mujorin e parë, si kanë qenë statistikat me rastet, edhe pastaj me bë një krahasim ndoshta me vitin paraprak. Realisht ne nuk e kemi përfunduar akoma do të marsin. Muajin mars jemi në gjysmën e dytë. Dhe ne kemi regjistruar deri këto momente që flasim mbi 230 raste. 240 dhe krahasim me vitin e kaluar është një trend i ngritjes, vazhdon të jetë ashtu, sidomos me fundin e vitit 2021 dhe vazhdon edhe këto muajt e parë dhe ajo që bën në sy është vërtet që kemi numër të rritur, pra raste të reja të cilat janë në ngritje, mirë po kjo nuk është vetëm në Kosovë, është në gjitha vendet e rajonit edhe në botë, pasi që trendi i sëmundjeve malinje është në ngritje, fakti që faktorë të ndryshëm ndikojnë këto sëmundje, bën të vetën dhe këto sëmundje paraqesin problem shumë serios për shëndetin tonë nëse i zbulojmë vonë dhe nëse marrim masa në trajtimin e tyre me një periudhë jo të hershme të diagnostikimit të sëmundjes. Vitin 2021 Kosovë kemi regjistruar rreth 1650 raste të reja, që krahasim me vitin 2020, pra vitin kur ka filluar pandemia, kemi shënuar diku 10 deri në 13% më shumë raste sesa në vitin 2020. Viti 2021 pra është rekord për nga numri rasteve për këto 5 vitet e fundit dhe mendojmë, lutemi që ky numër mos të kalojë si vjet deri në fund vitit këto, po gjasat janë të mëdha që të tejkalohet dhe me një dominim të zakonisht kancerit të gjirit të femrat, ndërkaq të meshkujt vazhdon të jetë numër 1 kanceri i mushkërive, i cili është problem shumë i madh, pasi që shumica rasteve lajmërohen në stade kur nuk mund të bëhet ndonjë intervenim tjetër të sëmundja, pra kur opsioni vetëm është mjekimi onkologjik, qoftë me ilaçe ose me rrezatim. Po, doktor, normal, shkaqet janë gjithmonë problematike dhe jo gjithmonë të identifikueshme, po në këtë aspekt, pavarësisht që po flasim për vitet e fundit, a ka ndonjë studim, ndonjë pikë referente ku mund të sa do pak të identifikohen shkaktarët kryesorë, ndoshta që të jemi të vetëdijshëm ndaj tyre? Patjetër, faktorët të sëmundja është multifaktoriale, varet nga predispozitat gjenetike, nga mosha dhe nga gjinia, pasi që ka tumore të cilët lajmërohen te femrat, siç është kanceri i gjirit, më shumë se sa te meshkujt, ose kanceri për shembull i testisëve lajmërohet te meshkujt e jo te femrat. Dhe pastaj mosha është një faktor shumë dominant dhe shumica raste me kancer lajmërohen pas moshës 50 vjeçare. Dhe problemet gjenetike ose trashëgimia luajnë rolin e vet deri në 5% që është faktor që ne nuk mund ta ndrojmë, po ka faktorë që kanë impakt në sëmundje dhe nëse këta faktorë ne tentojmë me i ul ose me i paksu, ne mund të kemi një jetë më të shëndetshme dhe ta shtyjmë shfaqjen e sëmundjes për një periudhë të caktuar të kohës. Një prej faktorëve të jashtëm që ndikon në sëmundje është pikërisht konsumimi i duhanit, i cili është kryeputi i lidhur me kancer të mushkërive, pra mbi 90% rasteve me kancer mushkëri që lajmërohen në klinikë të onkologjisë në Prishtinë, por vende të tjera janë duhanxhi kronik, të cilët kanë konsumuar duhan spaku 10-15 vite, 2 deri 3 paku në ditë, abuzimi me alkool, ushqimi jo adekuat, jo i mirë, i pasur me krypra, me sheqer, me origjinë shtazore, pra i skarës. Është faktor dominant në shfaqjen e sëmundjeve të zorës së trash, por edhe disa tumoreve të tjera. Pastaj ekspozimi i rrezeve të diellit në një periudhë të caktuar ditës, në një kohë shumë gjatë, është faktor dominant për shfaqjen e kancereve ndryshme të lëkurës. Ekzistojnë disa infeksione virale të cilat lidhen me sëmundje, siç është infeksion me human papilloma virus, i cili mund të lidhet me kancerin e qafës mitrës dhe kancerin e fytit, pra nazofaringut ose qafës. Pastaj ekziston një probabilitet të ata të cilët vuajnë me Helicobacter pylori, pra një mikrob, i cili nëse nuk trajtohet si duhet dhe nëse preziston për një kohë gjatë, mund të jetë ndërlidhur me kancer të lukthit, pra janë këta disa faktorë. Faktor tjetër që ndikon në shfaqjen e sëmundjes, që është edhe kjo është shumë e rëndësishme, kontaminimi i ambientit me ndotë të ndryshëm,
edhe kjo lidhet me tumoret e sistemit respirator, pas ndotja do të mund ndodh prej ndozëve të ndryshëm, qofshin ato djegja e qymyrit, pastaj makinat, pastaj përdorimi burimeve ose prodhimi i rrymës nga burimet të cilat konsumojnë ose përdorin thëngjillin e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto së bashku pra ndikojnë që sëmundja të jetë multifaktoriale dhe të jetë dominante sëmundje. Dominante në shfaqjen e këtyre problemeve, përdorimi i kontraceptive të femra për shembull, i terapive ndryshme hormonale, mos aktiviteti fizik ose qëndrimi shumë i gjatë i një personi pa bërë aktivitet fizik, bëjnë që në trupin tonë të grumbullohen disa substanca kimike, ne i themi radikale të lira, të cilët vazhdimisht ku grumbullohen shkaktojnë ndryshime të njëpasnjëshme, duke shkaktuar së pari një inflamacion, i cili inflamacion me kohë nëse nuk kurohet siç duhet dhe nëse qëndron një kohë më të gjatë, mund të sjellë disa anomali në qelizat e tilla dhe të shkaktojë sëmundje që ne njërën për atyre sëmundje që ne quajmë do të tumor ose tumor malin, kancer, i cili pastaj edhe problemi është të identifikohet herët, po mund të vazhdoj jetën e vet ose të vazhdoj zhvillimin e vet derisa të jep simptomat e para, kur simptomat jep sëmundja në fazat kur sëmundja veç ka avancuar dhe kur është problematike edhe mjekimi edhe prognoza sëmundjes. Doktor, dy prej kategorive më të ndihshme shoqërisë që po më kujtohen momentalisht janë fëmijët, po edhe anën tjetër të gratë shtatzëna. Pavarësisht që fëmijët kemi parasysh trajtohen në klinikën e pediatrisë, po ndoshta vetëm të fokusohemi tek rastet më të shpeshta të kancerëve që shfaqen tek fëmijët, edhe pastaj të kalojmë ndoshta edhe tek gratë shtatzëna. Ne merremi do të si klinik me trajtime tumoreve solid të triturit, prej moshës 18 vjeçare e lartë, sipër. Kurse te fëmijët është një numër jo i madh i këtyre rasteve, po i mjaftueshëm, i cili menaxhohet shumë mirë nga ekipet e pediatrëve onkologë në qendrën klinike universitare, të cilët edhe kanë një përvojë shumë të mirë edhe në vende të tjera të rajonit dhe të Evropës, dhe tash trajtojnë, përpos raste të caktuara të leukemive për shembull të fëmijë, të cilët akoma në raste të avancuara kanë nevojë për transplant ose mjekim më intensiv onkologjik, i cili nuk mund të bëhet në Kosovë. Të fëmijët dominojnë do të format primitive të sëmundjes, ato të cilët do të trashëgohen, qofshin nefroblastoma, neuroblastoma, pra tumore, medulloblastoma, të cilët kapin veshkat, trurin, e kështu me radhë, dhe janë tumore të cilët kanë një mjekim pak më specifik, por një mjekim i cili mund të sjellë suksese nëse sëmundja zbulohet herët. Sa i përket grave shtatzëna, ne në klinikë kemi pas pak raste të tilla, kemi pas pacientë me kancer të gjirit, do 2 shtatzëna ose 3 kanë qenë këto 5 vitet e fundit, të cilët në shtatzani do të kanë zbuluar se vuajnë nga kanceri i gjirit, dhe ne kemi me marrëveshje me normal edhe me kolegët tonë me mënyrë multidisciplinare me ginekolog dhe me kirurg torakal dhe me vetë pacientin, pasi që i kemi shpjeguar të mirat dhe të këqijat e fillimit të trajtimit onkologjik, kemi bërë që pacientët e tilla të vazhdojnë do të mbajnë shtatzanimin që se zbulu tremorin e fundit shtatzanisë dhe krejt në fund ajo ka lind fëmijën e vet dhe pastaj kemi filluar mjekimin onkologjik që për fat mirë 2-3 persona, 3 pacientë, 3 nana janë gjallë, fëmijët janë duke i rritë, kanë 3-4 vjet dhe gëzojnë shëndet plot. Ka raste kur në shtatzanim mund lajmërohen disa tumore organeve gjenitale zakonisht, do të qafës mikës, ose të zbulohen, kanë qenë ma herët, po të zbulohen gjatë shtatzanisë, dhe në ato raste llogaritet edhe shqyqohet se kur është shtatzania, çfarë fazë është, edhe cili është benefiti më i madh për shëndetin e femrës dhe vendoset pra në marrëveshje me femrën, duke i shpjeguar do të gjitha procedurat dhe të gjitha problemet që mund të shfaqen nëse mban shtatzanin, apo është më mirë që do të mos ta mbaj shtatzanin, po të vazhdon të mjekohet dhe ta ndërpresin do të sëmundjen qysh në fazat e para, një që të kemi benefit në mjekim. Pra janë raste shumë të ralla, po ka dhe në klinik do të ne që do të trajtojmë femrat të cilët janë shtatzëna dhe kanë tumore. Doktor, jemi të vetëdijshëm që zakonisht shumica e sëmundjeve kancerogjene, do të thonë që lidhen direkt me sëmundjeve të kancerit në fakt, zbulohen shumicën e rasteve fatkeqësisht në fazën e vëndshme të zhvillimit të tyre. A ka dallime të tilla në mes të këtyre sëmundjeve që ka për shembull llojet e kancerit që shfaqen simptoma më herët, që mundson ndoshta trajtimin e menjëhershëm, dhe të tilla që fatkeqësisht me simptomatologji fillojnë krejt në fazat e fundit të zhvillimit të sëmundjes. Realisht sëmundja e fshehtë dhe kur momentin kur lajmërohen simptomat është sëmundja është avancuar. Për këtë arsye ka programe
vende tjera nacionale të screeningut, të cilët kanë për qëllim që personat e caktuar të shëndetshëm bëhet ekzaminime rutinore, siç është një kolonoskopi ose një rektoskopi për zbulimin ose detektimin e kancerit të zorrës, një papatest për zbulimin e kancerit të qafës mitës, apo një mamografi për zbulimin e kancerit të gjirit. Dhe për fat mirë tash t'ju them, në Kosovë ka viteve të fundit ngritje të vetdijes të femrave, sidomos, dhe ato lajmërohen te mjeku për çfarëdo shqetësimi që e vren në trupin e tyre, sidomos në gji, dhe ne kemi zbulu këto kohëve të fundit femrat të cilët kanë pas tumore të gjirit stadin e parë të dytë, edhe kur mjekimi është gati mbi 90% me një mjekim adekuat kirurgjikal dhe mjekim onkologjik. Femrat e tilla kanë përballuar sëmundjen shumë mirë. Ndërka që jetë shqetësuese akoma, do të mbi 50% rasteve lajmërohen në klinikët e ne në stadiet avancuara të sëmundjes, kur sëmundja nga burimi ku e ka dalë në vendet përreth, ose ka shkuar edhe më larg, ka metastazu, kur normalisht edhe trajtimi është jo çfarë ne dëshirojmë dhe prognoza e sëmundjes është jo favorshme. Por për këtë arsye ne vazhdimisht apelojmë që jo vetëm në muajin tetor që është ndërgjegjësim për kancerin e gjirit, apo ky muaj mars që është një muaj për sensibilizim dhe ngritjen e vetdijes për tumoret zorrës trashë, apo muaj tjetër për tumoret testiseve dhe të qafës, apo shumë e radhë, apo muaj qershor që është muaj i ndërgjegjësimit ose i të mbijetuarve nga kanceri, po ne do të kemi kujdes për shëndetin tonë çdo ditë, dhe kanceri shfaqet çdo ditë dhe duhet të zbulohet herët në mënyrë që ne të kemi një sukses shumë të mirë në trajtim. Po kjo nuk bëhet vetëm me vullnetin dhe dëshirën e pacientëve, po duhet të kemi edhe sa më shpejt të fillojmë edhe ato programet tona të screeningut, dhe për këto tri tipe të sëmundjeve të tri organeve të ndryshme të cilët kanë frekuencën më të lartë të paraqitjes, ne të bëjmë do të ekzaminime edhe të personat të cilët nuk janë të atakuar ose mund ta kenë problemin, por nuk e dinë që e kanë, dhe të gjejmë tumorët në stadie sa më të hershme, do të madhësi sa më të vogla, kur tumori nuk ka dalë në vendet përreth ose i ka prek gjandat limfatike dhe është ndër 1 centimetër, kur edhe mjekimi është shumë më i favorshëm dhe më mirë. Doktor, ju e përmendet edhe kancerin e zorrës së trashë, cilat janë ato simptomat e para, cilat mund të konsiderohen si një lloj alarmi i kuq që duhet fillohet të trajtohet, ose indikacionet që tregojnë që mund të keni në të ardhmen probleme me kancerin e zorrës së trashë? Me kancerin e zorrës së trashë po është një sëmundje e cila nëse zbulohet herët është shumë e trajtueshme, e mjekueshme gati mbi 90%. Për këtë arsye ka nevojë me pas një kolonoskopi screening ose screening me kolonoskopi. Për ndryshe simptomet e sëmundjes së zorrës trashë, pra në përgjithësi dhe rektumit, ne i dajmë 2 grupe, pasi që përqindja më e madhe ose numër të barabartë janë ata që vuajnë nga kanceri i zorrës trashë, pjesës tjetër të zorrës dhe kancerit të rektumit. Mund të alarmojnë ose pacienti të shkojë zakonisht në ato raste kur për një periudhë disa mujore, ndoshta te dikush pak më rrallë dhe gati 1 vjeçare, një person ka probleme me tubin digestiv, me barkun, pra ndin një diskomfort në bark, dhe zakonisht ai referon se ka pas kohëve të fundit një përzierje në lukth ose një barkçitje, e cila her pas herë është ndruar me kapslëk, konstipacion, pra her ka pas barkçitje, konstipacion, e që ndonjëherë është shoqëruar edhe me gjakderdhje, pra gjak të freskët nga zorra e trashë, gjak të kuq, ose ndonjëherë ka bërë referon që ka bërë nevojë me ngjyrë të zezë. Dhe kanë përposur ndjesive që mund t'i ketë, dhe referon edhe për një humbje peshe të parësyeshme, edhe përkundër faktit se është shumë mirë, 3-4 muaj të fundit ka mund të humb peshë mbi 5 kg, të shenja të cilat veç ne dyshojmë dhe mund të jenë shenja të cilat neve ose ne bëjmë rekomandimet tona dhe bëjmë analizat, duke filluar prej një ultrazori të jeshtë, parametrave biokimik, analizat hematologjike, biokimike, dhe pastaj vazhdojmë me ato cilët ne janë ekzaminime më të sofistikuara, qofshin ato imazherike, pra një CT, një rezonancë ose edhe kolonoskopin apo rektoskopin, dhe në këtë mënyrë si finale ne mund të vendosim diagnozën vetëm atëherë kur marrim një biopsi dhe e vlerësojmë në mënyrë histopatologjike se çfarë bëhet fjalë ose çfarë problemi ka në zorrën tonë trashë. Dhe numri i tillë i rasteve në Kosovë me sëmundje të zorrës trashë variron prej 150 deri 170 persona në vit. Të dy gjinit janë të atakuara, më shumë meshkuj se sa femrat, zakonisht mosha më shpesh të smur me këtë sëmundje mbi 50 vjet, 60 vjet, dhe shumicën e rasteve
pacientët lajmërohen në stadin e 3 të smundjes, i cili është stadi i cili kërkon një mjekim më intenziv, i cili mjekim është i kombinuar, kur është fjala për zorën e trashëm kirurgjikal dhe onkologjik. Nëse është fjala për rektumin, atëherë ne bëjmë edhe trajtimin me rreze, të cilin rrezatim ne mund ta modifikojmë dhe mund ta japim sipas guidelines-ave ose protokoleve ndërkombëtare, pra nëse tumori është shumë ulët në zorën në rektum, ne sfari mund të bëjmë trajtim onkologjik me rreze dhe me kimioterapi dhe pastaj pacienti pas analizave e vlerësimit të nënshtrohet operacionit dhe të vazhdoj mjekimin onkologjik varësisht se çfarë stadi smundjes del pastaj. Doktor, një aspekt i rëndësishëm për parandalimin e smundjeve në përgjithësi, sidomos rasteve të kancerit, është edhe vëdësimi i përgjithshëm dhe kujdesi ndaj shëndetit dhe vëmendja te kontrollat e rregullta. Jo përmendët më herët faktorin trashëgues si një prej faktorëve kryesor të smundjeve të kancerit, pavarësisht nëse një person ka indikacione apo jo për probleme të ndryshme që ndërlidhen me kancerin, kur preferohet të fillohet me kontrollat e para pavarësisht moshës. Po flasim për shembull, marrim rastin te kanceri i xhirit tek femrat. Kontrollat cila moshë është e preferueshme? Nëse një femër ka anamnezë pozitive familjare, ajo duhet të bëjë kontrolla edhe si më e re, pra ndër moshën 30 vjeçare. Po nëse një femër nuk ka dikon familje smut, jo vetëm për kanceri i xhirit ose organe gjinitale, po çfarë do forme tumorit të rreth një gusht familjar, pra nëna, motrat, tezët, hallat e kështu me radhë, ajo duhet një femër të ekzaminon xhirin pas moshës 40 vjeçare, maksimumi pas moshës 45 vjeçare të bëjë një mamografi rutinore. Pra mamografi është një ekzaminim radiologjik i xhirit, i cili nuk është i dhimbshëm, dhe i cili duhet bërë një herë në vit pas moshës 40 vjeçare, në mënyrë që ta shohim se xhiri, sidomos ato femra të cilat mund të kenë edhe xhit pak më të mëdhenj, më të dens, me pa mos ka ndonjë kalcifikat ose ndonjë ndryshim i cili nuk është normal për xhirin e asaj moshe. Dhe kjo duhet bëhet në mënyrë rutinore, duhet ngritet vetdia dhe duhet të bëhet në atë kuptim që femra të ndisë si obligim që pas moshës 45 vjeçare të bëj spaku një herë në vit ose një herë në 2 vite një kontroll të xhirit, sepse prapë ju them edhe të smundjet e xhirit janë shumë trajtueshme dhe ajo trajtimi i smundjes së xhirit nëse zbulohet herë do thotë mbijetesë. Pra ta heq atë ndryshim cilin e ka dhe të mbijetoj, të jetoj me atë problematik vitet tona pa pas nevojë as për mjekim ndoshta onkologjik, përpos ndonjë terapimi të vogël hormonal, dhe në këtë mënyrë të ajo të jetë e shëruar gati komplet. Dhe kjo është qëllimi edhe i vëdësimit dhe informatave rekomandimeve që i jepim ne, edhe pse sot nuk do të mjetet e ndryshme të informimit, qasja në këto mjete është shumë e lehtë edhe shumë e arsyeshme, shumë e mirë, dhe ne du t'i shfrytëzojmë edhe si popullat, pra edhe pse thashun që është rritë vëdësimi dhe femrat po lajmërohen më herët, respektivisht po diagnostikohen me stadet më hershme të smundjes, kjo është e pamjaftueshme. Diku 7% rasteve me kancer të xhirit mund të zbulohen edhe më herët, pra në stadet kur ajo është shumë e korrueshme. Dhe këtë mënyrë ne duhet bëjmë si shoqëri bashkë edhe përmes qeverisë, ministrisë që ky vëdësim të vazhdojë të bëhet edhe më adekuat, të bëhet më një farë forme obligativ, në mënyrë që smundja të zbulohet shumë herët. Doktor, pavarësisht rritjes së numrit të rasteve me kancer, fatmirësisht kemi edhe raste suksesi të shërimit të smundjeve që ndërlidhen me kancerin, të shërimit të plot po flasim. Sa është kjo përqindje në rastet që ju i trajtoni në klinikën onkologjisë? Realisht përqindjen e saktë ne nuk e dim, po është nga viti në vit në ngritje. Edhe kjo është për faktin se tash përpos asaj që smundja zbulohet pak më herët, ka edhe metodat shumë mira të trajtimit bashkëore, përpos asaj kirurgjikale, edhe metoda tjera onkologjike, qoftë me rrezatim, qoftë me barna të reja, përpos terapisë kimioterapeutik klasike, do të barna me imunoterapi, terapi të mençur, biologjike, terapi hormonale kështu me radhë, dhe numri i këtyre femrave të cilët e mbijetojnë smundjen, jo vetëm femrave, po meshkujve është në ngritje. Dhe neve në rastis me pa për shembull persona të cilët i kemi mjeku para 5-6 viteve ose 10 viteve janë gjallë, janë mirë, edhe gëzojnë shëndet. Pra numri i këtyre rasteve është në ngritje në Kosovë, edhe dihet se smundjet maligne në gjithë botën, edhe nëse janë ndonjëherë sa të hershëm, ajo mund vetë natyra e smundjes është e tillë, e cila do të qeliza maligne mund të transformohet në qeliza edhe më agresive, dhe në momentin kur atakohet ajo të bëhet e pakapshme ose në fillim të reagojë terapi dhe për disa muaj ajo prapë të mos reagojë dhe të shkatërrojë organizmin dhe pastaj të përfundojë në mënyrë jo adekuate.
Doktor, një lajm tjetër para pak kohë që shkaktoi, mund të them, një lloj panike tek masa, ishte edhe mungesa e furnizimit me barëra në klinikën e onkologjisë. A ka hapësirë për shqetësim? Jo, ne kemi, do të vitin e kaluar, kemi pas, kur kemi nxjerrë një mesatare, ka kaluar gati mbi 80% do të furnizimi me barna. Mund të jetë ndonjëherë një barë problematik, i cili për arsye të ndryshme teknike, në këtë rast është fjala për zakonisht për edhe operatorët ekonomik, meqense shumica barnave ose të gjithë citostatikët dhe barnat tjerë që ne i përdorim i importohen nga jashtë vendit dhe mund të kenë do të ngjese ose në transport ose në liferim të këtyre ilaçeve, po në marrë përgjithësi barnat e shtrejt dhe barnat e cilët e rëndojnë shumë buxhetin e pacientit, janë gjendën në klinik, me periudat caktuar kur ka pas ndoshta mungesë 1 javore, 2 javore, apo mund të ketë ndonjëherë mungesë të njëjtit ilaçi i cili është prap problem teknik, e cilin e kemi bërë çmos me sa më shumë zvoglu këtë mungesë të këtyre ilaçeve, po procedurat e tilla të prokurimit edhe të barnave edhe të materialeve tjera janë në Kosovë, të cilët ndonjëherë edhe e pamundësojnë që ajo ta realizojmë atë çështjona më e mira, pra të kemi furnizim 100% të këtyre ilaçeve gjatë gjithë kohës, pasi që pacienti duhet të ketë brengën e vetme, ta ketë shëndetin e vet edhe jo dhe mënyrën e trajtimit apo sigurimit të barnave. Por në përgjithësi, doktor, krahas furnizimit me barëra në aspekt të ofrimit të shërbimeve në kuadër të klinikës së onkologjisë, si qëndron kjo klinikë me pjesën infrastrukturore, pajisjet e nevojshme edhe stafin profesional? Është në pyetje infrastruktura, është bën përparim, do të po ne kemi nevojë për hapësira më shumë, dhe ndoshta në të ardhmen të kemi edhe një decentralizim të shërbimeve në 2-3 qytete të Kosovës. Ne kemi nevojë, kemi përparuar në aspektin e pranisë aparaturave ose instalimit të aparaturave të reja, sidomos për rrezatim. Ne kemi aparat shumë të sofistikuar vitin e kaluar, të cilin e kemi instaluar dhe bëjmë trajtime me IMRT dhe me VMAT, të cilat trajtime deri këtë kohë nuk janë bërë në Kosovë, janë bërë jashtë Kosovës, dhe pacient është dashmërskuar me i referu jashtë Kosovës, dhe ajo ka rëndu buxhetin edhe të qeverisë edhe të pacientit vet, tash bën në Kosovë. Dhe anën tjetër kemi filluar me shërbimin e vrajterapisë ka gati 1 vit, një rrezatim i cakut ose rrezatim me burim të materialit radioaktiv në organin direkt, për cilin ne realizojmë për organet gjenitale të femrës, pra për qaftë mitrës mitër, e cilin kemi shfrytzuar të armën edhe për probleme tjera, tumore do të lokalizimeve tjera. Edhe këtë vit kemi një shtesë buxhet nga Kuvendi i Kosovës për instalimin edhe të një aparature të re, me të cilën ne mendojmë që pas instalimit të saj do të bëjmë trajtim edhe robotik, do të rrezatim robotik ose stereotaksik, dhe Kosova të jetë në nivel ose të barabartë me vendet SPAKU të rajonit, e ndoshta edhe më shumë, edhe në këtë mënyrë pacientët tanë të mos kenë fare nevojë të dalin për këto forma të rrezatimit jashtë Kosovës, edhe pse do të viteve të fundit realisht numri pacientëve të cilët kanë kërkuar trajtim jashtë Kosovës, jashtë vendit, pra është shumë i vogël ose minimal, dhe gjitha këto shërbime kryhen në klinikën e onkologjisë, aspekti do të terapeutik qoftë me barna apo me rrezatim, dhe mendojmë që me këto 2 aparatura të reja dhe me brajterapinë, SPAKU për 5 vite të tjera, ne në Kosovë të kemi një standard dhe të jemi do të me vendet e rajonit, pas SPAKU me Shqipërinë, Malinezi, Maqedoninë, dhe normalisht viteve të ardhme ne mendojmë që ajo të avancojë edhe më shumë, të kemi trajtime adekuate, staf të ri, edhe të përdorim teknika të reja të mjekimit me rreze, por edhe barna të rinj të cilët vazhdimisht dalin dhe me të cilët e kanë benefit shumë të madh dhe impakt në shëndetin e pacientit. Doktor, faleminderit edhe një herë që ishit mysafir në Doktor Plus dhe ndoq gjitha këto informacione shumë të lepshme. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, ishte me ne Dr. Ilir Kurtishi, onkolog, një herët edhe drejtor i klinikës së onkologjisë pranë QKUK-s. E tani ne kalojmë tek një material tjetër, si gjithmonë radhën e ka materiali nga tereni i përgatitur nga kolega ime Hateme Smali. Shohim bashkë se për çka bëhet fjalë.